Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Si të përdor një kostin e kulluar për stomakun, osteoporozën dhe tensionin. Kosti është një nga ushime që nuk mungon kur në frigoriferin e një ambisa i shqiptare. Shumë ambisa e zënë kostin vetë njëherë në 2 ose 3 ditë për të siguruar që kër produkt nuk do të, të mëngoja së njëherë. Kosi është një produkt mirë bërës për të rritur edhe për fëmi. A i prodhon nga fermentimi i qumshtit dhe është i paso me proteina, kalqium, vitamin B6, B12 dhe probiotik. Kosi i zënë është të pjështë më i holë se a i industrializuar. Me gjitha të a i mund të kullohet duke ofruar një kos më të trashë dhe më të përqëndruar në vlera. Këtu të të gjeni një mënyrë shumë të thjeshtë dhe praktike për përgatitin e kostit të kulluar në kushtet e shtëpis. Ju mund të merë një kostin e zën, ta hidin në përnapat të pastra duko u dhën formën e trastës dhe të lini të kullojnë për djetë dhe në dëmë vëdjetarë. Kjo është një mënyrë në gjashme me atë të përgatitjes së salsës së kostit, e cila pasurohet më pas me krip, vaj u liri, ara ose të majdanos. Kosi i kulluar është shumë i trash dhe i dëndur. Përgatitja, marim kosi dhe i transferojmë në një nap të pastër, të cilës i apin formër një traste të thjesht. Trasta vartë në një vënd të caktuar në guzhin dhe lihet të kulloj për 12 jetor. Vendos një një në poshtë nëse nuk keni një vënd ku të rjetë lëngu. Pas i kosti ka kulluar plotësisht, hape një trastën e napës dhe hide një masën e përqëndruar të kostit në një enë qelqi. Kostit duhet ngrënë regullisht sepse ofron një larmi vlerash shëndetësore. Shëndeti i stomakut kulturat e gjallat e kosti janë efikase kundër konstipacionit, diarres, inflamacionit të zorëve, kancrit të zorës të trashet të tjerë. Këto probiotik përforcojnë imunitetin dhe mbrojnë stomakun nga infekcionet. Osteoporoza Brishtësia e kockave vjen si pasojë ndryshimeve hormonale dhe mungesës së vitaminës D dhe kalciumit. Kosti është i pasur me kalcium dhe konsumimi i rrekullt i tij përmirëson strukturën e kockave. Tensioni i gjakut Studimet kanë konfirmuar se produktet e bulmetit ka në aftësim të regulojnë tensionin e gjakut. Me sasin e dur të produkteve me pak dyrë, reziku i tensionit të lartë të gjakut bie me 50%. Pesha Kosi është ideal për të kufizuar kalorit, a i shua urin dhe nepsin për ushqime të ëmbla. Pas të i përtitet, kalqume nga kosi ndikon që që lizat e indyrës të ulim prodhimin e kortizolit, dërko që aminoacidet djegin i ndyrën e tepërt. Rekomandime gjithë një vlejnë për kostin me pak i ndyrë. Këto janë arsyet përse duhet të ha një kost gjdo ditë. Kosti është një nga produktet më mirë bërse për të rriturit ashtu edhe për fëmijët, si që ne e përmondëm edhe më parë. Mjë për këtu do të gjeni arsyet përse duhet të konsumoni kost gjdo ditë skuqet e lëkurës të bebet. Kosti është ideal për lëkurën e ndjeshme të bebeve. atë mund të apërdoni për të trajtuar skuqet në lëkur të shkaktuara nga pelenat. Vitaminat Kosti përmban fosfor, kalium, jod, zinc, vitamin B5 dhe B12. Kjo e fundit është një vitamin shumë e rëndësishme për ruazat e kuqet të gjakut dhe sistemi nërvor. Eftohura Kur imuniteti është i fort, do të mposht viruset ose bakteret. Konsumoni 150 dhe në 200 gram kost në dit për të shpëtuar simptomave të tëftorës, gripit dhe problemeve me fytin. Kjo produkt për shanset e shfaqës të këtyre së mundjeve. Shëndeti i lëkurës Kosti është një nga kurat më të mira për femrat. A i përmirëston lëkurën, shtrëngon porët dhe i e plëkurës, elasticitet dhe shkëlqim. Kosti është i dobishëm kundër simptomave të plakjes. Ankti më i keqë për femrat. Shëndeti i flokëve Kosti është i dobishëm edhe kundër flokëve të thadë dhe të holë. A i forcon që do qime floku dhe pastron skalpin nga zbokti. Sigurisht që kosti duhet të jetë a i që përgatitet me farë dhe jo i përpunuar. Kosti është një produkt i cili është shumë ushqyes dhe prodhohet nga fermentimi natyrali qumshtit. Për sos shije sunike të shishme, kosti ka edhe përfitime për shëndetin. Ndimon në ullin e hipertensionit. Studiusit të regojnë se shtimi i kostit në dietën tuaj, uaj. Ndimon në ullin e reziku të hipertensionit, i cili zakonjisht njëhet si presion presioni larti gjakut. Gjithashtu ju ndimon në mbajtën e trupit në formë dhe parë ndalon së mundit kronike, si dhe ndimon në sistemin tuaj të tretjes. Kostin ndimon në humbjën e peshës, si pas një studimi të ri, për të përshpejtuar humbjën e peshës dhe procesin e djekis të dhjamit, ju duhet të shtoni një kost në vakte tuaja. Kosti ka përmbajtë të lartë të proteinave, që u bën të ndini të ngopur për një kohë të gjatë, dhe zvogëlon tendencen e të ngronit shumë. Kalcumi në kos e rrit procesin e djegjes dhe indyres në trup dhe ndimon në rritin e shkallës metabolike. Ata që e konsumojnë kosin regullisht, tentojnë të humbasin 80% më shumë i ndyrna në stomak, se ata që nuk e mari në mënyrë të regullë. Kosën dimonë në përmjërstimin e, për e lëkurës Gjithë kush dëshiron një lukur të përsosur dhe rezatuese. Konsumimi ose aplikimi i kosti direkt në fytur, si lë dobi, acit laktik ndimon në heqen e qelisave të vdekra të lukurës dhe redukton shenjat e plakjes. Kosti përmban acit laktik dhe zinc që janë të dobishme për heqen e akneve dhe për rinovimin e lukurës. I bën mirë stomaku tuaj, Kosti ka veti efikas të kundrë konstipacionit, diarez, inflamacionit të zorëve të tjerë. Gjithashtu a i përmbane dhe vitamina të cilat janë shumë të rëndësishme për ruazda të kuqet të gjakut dhe për sistemi nervorë. Mënyra më e mirë për zënjën e kosit në shtëpi. Për bërësi që do t'ju duhen, janë një litër që mështë fshati dhe një filxan kafe kos i zënë shtëpia. Përgatitja, për rezultatin më të mirë, fillim grohë një qumshtin diri në temperaturën 80°C, diri sa gjishti i vogël i dorës ta duroj. Nëse ju në një qumshtin, bëni të mundur që të përfitoni një masë më të përqëndruar të ti, pas e avullojnë lëngjit e te për ta. Kur të shoj me avull që del nga si përfaqat e njerës, e largojnë të njerën nga siari dhe e lëmë që temperatura e ti të ullet. Nëse do një mund të apërzini me një lukë në mënyrë që a i tëftohet më shpejt. Në njën hermetike qelë ose porcelani, hedhim farën e kostit duke e sheshuar në të gjithë si përfaqen dhe nga dalë shtojmë pak nga qumshti. Mendime në një lukë e druri e trazdojmë në formë që të formohet një masë homogene. Më pas shtojmë edhe pjesën tjetër të qumshtit e trazdojmë për sëri dhe më pas t'i vendosim kapakun e nëse qelqit. E nën vendosin i brënda një qese dhe më pas mund t'ambulloni me një pecet të trash guzhine. Vendosin i e në një vënd që të mos të lëkundet dhe të jetë pak e ngrot dhe lërni për 3 apo 4 orë në varësit të temperaturës të ambitit në mënur që masa e kosti të bëhet e dendur dhe e plot. Pas ti të kenë kaluar orët, zbuloni enën e qelqit, por të regon një kujtes që të mos të lëkund një shumë. I që një kapakun, lërë për disa minuta, dhe më pas të vendosin një në frigorifer, në mënyrë që kostit të mpikset plotësisht. Zënja e kostit në kavanoza qelqi Një tjetër mënyrë është e zënja e kostit në kavanoza qelqi, 500 ml. Në këtë rast edhe procesi është i njët, vetëm se nëse cilin kavanoz, do të shtoni nga një lukë gjele farë kosti. Në këtë mënyrë do të shmak një thartimin e kostit pas hapjes. Parë në kostit mund të ameni nga një mik apo një mikesh, apo nëse do një provoni me kost natural të blirë në supermarkete. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemi ndiri që e patë video në tonë.